Një gazetare jashtëzakonshme shqiptare që është në të gjitha mediat sociale, është shumë e modës, ka futur një fjalë në gjuhën shqipe, divulgoj. Dhe kjo është në italisht, divulgare, por kjo e ka futur nga anglishtja, si amerikone. Kjo amerikonia, pra duke folur me ambasadorët, në ka futur këtë fjalë që në gjuhën amerikane kjo shqiptohet divulge. Shkruhet divulge, dhe është shkurtim nga frëngjishtja, divulgare, që do thot pra të bëj publike. Divulgare është krijuar në latinishtën e vonë nga pjesa helene di, që është edhe në ilirisht di, do thot dy, dhe kjo ka marrë kuptimin në latinishtën e shkruar, sepse nuk përdorej më si zgjerim, pra me dy. Pra kjo fjalë është formuar kur latinishtja kishte vdekur dhe po lindnin gjuhët e tjera romane. Dhe kjo është pra në të gjitha gjuhët romane, por nuk është zhvilluar në latinisht, sepse latinishtja nuk ishte atëherë. Flitej vetëm nga priftërinjt, flitej vetëm nga elitat, si gjuhë sallonesh. Pra, në latinisht ishte divulgo dhe vjen nga di, që do thot me zgjerim, dhe vulgare, që do thot popull. Nga vjen edhe latinishtja vulgare, latinishtja njerëzve të thjeshtë, që nuk dinin shkrim e këndim. Pra, kjo nuk është fjalë e latinishtes, është krijuar me mjete gramatikore, gjysëm ilirisht ose helenisht dhe gjysëm latinisht. Dhe kjo është futur në të gjitha gjuhët romane, tregon atë shkallën e transformimit nga latinishte në gjuhë romane, në gjuhë motra. Dhe kemi katalan divulgar, kemi frëngjisht divulger, kemi galician divulgar, kemi italisht divulgare, kemi ocitan divulgar, kemi në rumanisht divulga, dhe si që shikoni pra, gjuha rumune është shumë afër gjuhës së kësaj gazetares, por ajo nuk e di. Pra, në të gjitha gjuhët romane, kjo ka kuptimin bëj publike, edhe në Shqip kjo kështu është bëj publike. Në helenisht është apokalipto, është fjalë shumë e bukur, edhe fetare e kristianizmit. Pra shfaq, bëj publike. Dhe nuk ka nevoj fare që të përdoret një fjalë nga anglishtja. Dhe kjo gazetare e cila mbiemrin e ka nga serbishtja. Në serbisht mbiemri saj ka kuptimin krenari. Në vend që të ndrojë mbiemrin e saj të shumtuar, kjo gazetarja, na fut në gjuhën shqipe fjalë nga anglishtja, por me mënyrë se si shkruhet në anglisht, që është gjë shumë e neveritshme. Pra, etimologët e ardhshëm do thonë nuk ka mundësi të ketë hyrë nga anglishtja, sepse në anglisht, atëherë, pra në epokën tonë, kjo fjalë shqiptohet divulge. Pra në qofë se gjua shqipe ka futur këtë fjalë nga anglishtja, atëherë gazetarja du të kishtë thonë divulgoj, por ajo ka thonë divulgoj. Pra e ka futur me siguri nga latinishtja, kjo është fjalë nga ilirishtja, shqiptarët ishin i lirë, kështu da thonë etimologët mbas një 500 vjetësh për gjuhën shqipe dhe për këtë fjalë që ka hyrë në Shqip nga kjo gazetare me origjinë serbe. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptarë dhe mirëpafshim në filma të tjerë shkencore.